Trajneri kombëtarës italian Gianni De Biasi ka dhënë një konferencë për shtyp, teksa ka bërë publike dhe listën e lojtarëve që ka grumbulluar për dy ndeshjet kualifikuese, ndaj Slovenisë dhe Islandës. Tekniku ka mbrojtur listën e publikuar, duke i cilësuar si lojtarët më të mirë të momentit. Credo che questo gruppo di giocatori che è con noi oggi è un gruppo Mendoj pa që ekipi jonë gjatë kohet fundit ka është përmirësuar, është ka fituar personalitet në fushë, arrim të menaxhojmë situatat e vështira gjatë ndeshjes dhe besoj që jemi të gatshëm për të përballuar një kundërshtar shumë të rrezikshëm siç janë dy ndeshjet e ardhshme. Trajneri De Biasi gjithashtu është shprehur se kombëtarja shqiptare dhe ky grup lojtarësh që ai ka grumbulluar do të luajnë të gjitha kartat për të shkuar në botror. Io credo che la squadra al di là di questo momento particolare abbia Përveç që dy ndeshjeve janë të rëndësishme, besoj se skuadra gjatë ndeshjeve të para ka treguar se sa e lidhur është pra dhe që ka dhënë maksimumin në çdo ndeshje. Gjithsesi mendoj që për Slovenin ne kemi arritur të studiojmë gjithçka. Dim mjaftueshëm, kemi parë ndeshjen e fundit që kanë luajtur në Finland. Dim se cilat mund të jenë pikat e forta dhe pikat e dobta dhe të mundohen për që të pikërisht për të shkëlqyer ato. Shqipëria do të luajë ndeshjen e radhës në transfertën e Ljubljanës ndaj Slovenisë dhe më pas më 10 shtator në Reykjavik ndaj Islandës. Ja dhe lista e lojtarëve të grumulluar nga tekniku Gianni De Biasi, ku bie në sy mungesa e Rion Bogdanit dhe Sadikut.